mua me bëri shumë të fuqishme, me bëri shumë të mësoj nga kjo, dhe ishte akoma më e lehtë për t'i falur veten dhe të tjerët. Ishte rregulla artë. Me lejoni t'ju tregoj për të gjitha ata të painformuarit, siç isha unë në fillimet e mia. Rregulla artë është t'ju bëjmë të tjerëve atë që do donim të tjerët na bënin neve. Kjo më ka bërë që të jem e duruar, të zhvilloj durimin, të mos flas. Ti toleroj, ti mirë kuptoj. Ti toleroj deri një pik ku është rëndësishme dhe nevojshme. Sepse ne japim atë që kemi. Në momentin që hapim gojën e tregojmë atë që kush jemi. Por unë fillova të shoh një transformim të jashtëzakonshëm në jetën time. Fillova dhe unë hyra këtu vetëm për faktin e vetëm. Nuk ishte fakt të dytë, as të tretë. Hyra për të marrë frymë, lirshëm. Hyra për të pasur një ritëm të zemrës normal. Të mos jetoj me frikë. Hyra që të ndihem më mirë. Sepse ne e meritojmë të ndihemi më mirë. Ne e meritojmë të jemi, të kemi dhe të bëhemi gjithçka që ne duam. Dhe këto mësimi i mora këtu, tek vendi i I Empower, tek akademia që kam punuar me vitet tona. Vetëm për të na sjellur neve ato, pasi që i kanë provuar, pasi që i kanë mësuar, mjeshtruar, i kanë vunë praktik dhe i kanë arritur ato, tani ndajnë me ne. Dhe unë jam shumë e lumtur që sot pata mundësinë që të bashkohem me të gjithë ata që janë në këtë gjendje ku isha unë. Dhe të ju falenderoj të gjithë juve që shikuat këtë video, timen, për kohën dhe për vëmendjen tuaj. Paqit e mirat e Zotit, gjdo dit ju dhe familjet e tuaja. Faleminderit.